Shikues nderuar, përshëndetje. Takohemi edhe sonte në kuadër të emisionit debativ kushtuar zgjedhjeve vendore, të cilat priten të mbahen më 15 tetor. Në kuadër të servisit publik, programi në gjuhën shqipe, organizojmë debate për t'ju prezantuar juve, që ta keni sa më qartë ose për ta patur sa më të lehtë të për zgjedhjen se kujt duhet besuar votën në këto zgjedhje vendore. Sonte në fokus kemi një qytet që ka shumë veçanti në vetvete, domethënë bëhet fjalë për komunën e Dibrës, dhe në këto gara vendore janë futur disa parti politike. Në kuadër të emisionit të sontëm debativ, tesa son për të qenë pjesëmarrës në këtë emision, i është përgjigjur Lëvizja Besa, vjen zoti Xhemail Çupi, më pas e kemi koalicionin Aleanca për Shqiptarët e përbërë nga Uniteti dhe Rilindja Demokratike, përfaqësuar nga zoti Shkëlqim Xhafa. Gjithashtu, në kuadër të këtij debati, për të prezantuar atë se përse ka dalë për të votuar ose për të siguruar votën nga elektorati, kemi të ftuar nga Aleanca për Shqiptarën zotin Arbena Golli, dhe gjithsesi e kemi dhe kandidatin i cili garon në këto zgjedhje vendore nga Bashkimi Demokratik për Integrim, zotin Rushdi Lata. Zotrinë të nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se na erdhët në studio. Mirësevgjetëm. Rregullat, domethënë, kanë të njohura dhe shikuesin nga emisionet paraprake, por gjithsesi le t'i kujtojmë edhe sonte, janë të njëjta. Zakonisht, domethënë, prezantimi vlen me timer për brenda 2 minutash dhe keni të drejtë për replikë dhe kundër replikë në një dimension kohor prej 1 minuti, për atë për të vetëm në arsye që të kenë gjithë kohë të barabartë rreth prezantimit të tyre. E fillojmë me ju, zoti Çupi. Pyetja kolosale, ajo, çfarë ju bëri që ju të kandidoni për të fituar besimin e elektoratit? Pse mendoni se me kandidaturën tuaj, Dibra do të ketë një funksionim shumë të mirë? Fillimisht, faleminderit që na e dha mundësinë që përmes dritares suaj të shprehim bindjet, njëkohësisht edhe programin ton politik. Arsye e kandidaturës sime nuk bazohet në elementin tim personal, por në shumë faktor. E para është domosdoshmëri e kohës. Migracioni në Dibër i arrin shifrat e skajshmërisë. Jetojmë në një ambient të ndotur, me një deponi që edhe atë shpresë që e kemi ne me lidhjen e Dibrës së vogël, sa herë që ata vinë te ne, shohin një panoramë shumë të keqe. Gjithashtu kemi edhe dekadencë ekonomike dhe sociale. Kjo më bëri që t'i përveshëm punës, por duke marrë një garancë të fuqishme prej strukturave që janë vetë edhe një ndër iniciatorët e asaj lëvizje, asaj kauze, dhe kjo shoqëri, këta shok të mi dhe besnik të kësaj kauze, më garantuan se do të më qëndrojnë pas deri në ditën e fundit. Edhe në të mirë, po edhe kur presionin dhe nesh do shtohet. Pastaj, bëra një partneritet me një frymë të rish, të intelektualve që asnjëherë nuk ju zhdan mundësia që të shprehin kapacitetet e tyre intelektuale dhe këtë ta bëjnë pa asnjë mëditje. Kjo grup quhet Fryme e Re Dibrane dhe janë 50 intelektual të sfereve të ndryshme. Dhe bashkërisht me këta do bëjmë një standard të ri të vendimarrjes. Pra kryetari i ardhshëm, vendimet nuk do t'i merë vetë, por do t'i merë një partneritet me këtë frymë të re dhe bashkë me kryesinë e subjektit të tij. Me këtë frymë të re kemi punuar prej në shkurt dhe kemi bërë projekte të ndryshme. Dhe me këta projekte, cilat janë reale, zhvillimore, të bazuara në fokus grup, në analiza në teren, për projekte në sondazhe. Kjo ishte ideja. Ideja ishte që mora garancë dhe prej tyre që në 4 vitet e ardhshme nuk do më lanë në baltë në procese vendimarrëse. Dhe fundit, nëse është minutazhi, nëse përfundon minutazhi, kam kualifikim profesional. Pra, jam politikolog, jam antar i kryesis qendrore të Lëvizjes Besa, pra e njoh politikën globale, e njoh politikën
e shtetit ton, njëkohësisht i avancuar edhe në shoqërinë civile në Dibër. Mendoj se jam i duhur për këtë detyrë. Zoti Gjafa, ju përfaqësoni koalicionin Alianca për Shqiptarë që përbëhet nga Uniteti dhe Rilindja Demokratike. Cila ishte ideja? Shtytja që ju vendosut për të garuar, për të fituar besimin e elektoratit për kasish për të marrë një mandat të drejtoni Dibrën? Po, më mbrama. Mbrama. Falënder për ftesën. Përshëndes të gjithë shikuesit e programacionit të Gjuhës Shqipe, pranë televizionit të Maqedonas. Arsyet që më shtin të ikë kësaj gare janë të shumta. Mirpo, arsyeja kryesore që unë futa në këtë gardë është ajo që unë shoh çdo ditë se qyteti im po degradohet në të gjitha lëmitë e jetës. Dhe unë si ekspert për shkak se unë jam ekonomist i diplomuar me 25 vite përvojë, mendoj se vetë kandidatura ime, qytetit dhe kësaj gare do të jep një vlerë të shtuar dhe qytetarët e mi do të dinë të zgjedhin në mes shumë alternativa. Thash, qyteti po degradohet viteve të fundit në çdo lëmit të jetës. Dhe ki degradim vjen edhe si keq menaxhim i komunës nga vetë kryetarët dhe stafi të cilin ato drejtojnë në këto 10-15 vitet e fundit. Nëse qytetarët më japin besimin e drejtimit të komunës, unë do të ofroj atij një vlerë të re, pra unë do të jem zëri i tyre në çdo punë. Do të punoj me nder dhe vullnetin më të madh që të kthej atyre besimin, sepse se në qytetin tonë me të vërtet mund të jetohet. Dhe unë besoj fort, fort besoj se Dibra dhe Dibranët meritojnë më shumë. Nëse Dibranët më 15 tetor do më japin besimin, unë do të jem zëri tyre dhe unë do të jem ai që me përvojën time 25 vjeçare të ekonomistit do të arsyetoj besimin e dhënë. Vazhdojmë te i me debatin. Arsyeja që ju ka shtyr për të kandiduar të garoni për qytetin e Dibrës. Fjala për ju, zoti Agolli. Faleminderit për ftesën. Një përshëndetje për ju dhe për të gjithë të shikuesit e programit në gjuhën shqipe pranë televizionit të Maqedonisë. Arsyeja sepse vendosa të hiq kësaj gare, edhe me qenë se jam mjek me profesion, edhe jam shumë larg opcioneve dhe problemeve në politikë, në ekonomi, në infrastrukturë, është fakti se 30 vjet unë punoj si mjek edhe i kam dhënë shumë komunitetit tim në Dibër. Kam mbritur gjeneratë të shëndosha, edhe nëse nisem nga përkushtimi im edhe energjia ime pozitive, mendoj se qëllimi im është shumë fiznik. Unë dua këtyn e gjeneratave që i rita të shëndosha të jap mundësinë. Edhe mendoj se me një grup solid, njerëz të cilët din të miren me problemet e komunës, dhe të mund të arrim që të kthejm shpresën në Dibër për të miren e gjithë qytetarëve. Kuptohet se probleme ka shumë, sikletet janë të mëdhaja, por unë mendoj se ne do të mund të arrim. Dhe më thamë, unë dua të kthej besimin këtë Dibranët, dua të dëshmoj se akoma ka njerëz të cilët me ndershmëri, me një transparencë maksimale ndaj qytetarit, mund të udhëheqin dhe të menaxhojnë Dibrën. Kam besim në forcën time, në intelektin tim, kam besim në strukturën që kam kriju, e cila punon vazhdimisht për agendën time, se do të mund t'ja dalim. Vazhdojmë me qëndrimin tuaj, pra zoti Lada, ju keni vendosur të garoni për mandatin e dytë dhe të fitoni besimin e elektoratit për herë të dytë për të drejtuar komunën e Dibrës. Përshëndetje, më vjen mirë që vinë këtë moment të një herë në 4 vite të fillojmë një rizgjedhje të re, po në veçanti ju shprej një falenderim të përzemërt që të paktën Dibrën e quajtët me emrin e plot Dibër, jo qytezë, po qytet, nga se dikujt i duket në miniaturë dhe e quajnë qytezë, që është një idiotizëm i shekullit në disa emisione që i ofendon të gjithë Dibranët. Dhe në bazë të kësaj që u tha, ju keni thirrur parti politike,
për të prezentuar programet e zhvillimit 4-vjeçar të Dibrës. Me sa duket, në këtë paraqitje ne nuk dim me kënd bisedojmë. Do të fillojmë me një anekdotë në Dibër. E pyetën njërin e kishte feju djalin, mirë po nuk i pëlqente miku. Tha te kush e ke feju, tha nuk ja di emrin. Si e ka mësuar emrin ende, dhe kemi të bëjmë me parti politike që nuk kanë emër, nuk kanë definuar emër. Dibra, sipas Adem Bungurit, është qytet 7000 vjeçar dhe nuk fillon as prej meje dhe prej askujt, por ajo ka rrjedhën e vet, vetëm që duhet të punohet, të veprohet, por ajo konkretisht, jo me iluzione, jo me deklarime letrare, jo me imaginatë në kafene, por duhet në mënyrë konkrete dhe praktike. Se si pas asaj, si thamë para folësit, ne duhet të hikim prej Dibre. Por Dibra është e madhe, ka qenë e madhe dhe mbetet e madhe me realizimin e punëve që nuk jenë parë në Dibër. Por së pari duhet të definohet me kënd flasim, me kënd bisedojmë. Se rjedha është me të pa definuar. Nga se zotrit që marrin pjesë, këtu janë frustrate të qarqeve të ndryshme politike, në prapaskena të cilët nuk kanë guxim të paraqesin vetë kandidaturë, dhe i nxjerrin fakirët që të dalin në shprehje, gjëja se do rregullojmë, do realizojmë Dibrën. Prandaj, për hir të vërtetës, në studio kishim të ftuar edhe, debati është i paraparë që të prezantojnë kandidaturat e tyre të gjitha partitë politike të cilat garojnë në kuadër të zgjedhjeve vendore që tani më pas pak ditësh duhet të mbahen faktikisht më 15 tetor. I ftuar ishte edhe kandidati i Partisë Demokratike Shqiptare, zoti Klenja, por ai na u arsyetua se për shkaqe familjare, do të thënë nuk mund të jetë pjesë e këtij debati. Zotërin të nderuar, i kemi hapur. Gabim e keni edhe ju si televizion. Procedura gjyqësore vazhdon. Për caktimin e emrit, me këtë bisedon. Gjithsesi, do me thënë, këto regula janë të përcaktuara. Vazhdojmë me debatin me atë që, zotrinë të nderuar, keni të drejtë replike për një minute. Po? E para, zoti Gjafa, kujt i replikoni? I replikoni zoti Lata, në lidhje me emrin. Ju thatë shumë mirë, zënje gazetare, se puna e emrit dhe koalicionet dhe partive është qështje, ato jenë të regjistruara njëherë, dhe është qështje e gjigji se kush si do të quhët. Puna jonë është që të punojmë për të mirën e qytetarve, se me dërtet është jenë në gjendit shumë të keqe. Ne imi një ofert e re për qytetin e Dibrës, dhe këto dhe të dëshmojmë punë. Rilada, keni kundër përgjigje? Sa i këta konë oferdeve për Dibrën, ata jenë të harxuar dhe jenë imaginante, nga se punët jenë të kryera, dhe ata që duhet të bëhen, dihet që projektit të egzistojnë, që duhet të zbërthejmë në pikat e ardhëshme, Dibra rritet, vazhdojnë dhe do vazhdojnë me ritmin e vetë të jashtë zakonshëm, jo prej meje, jo që unë kam qenë kryetar, pa jo vlerësimi faktorit jashtëm, vetë Amerikanët e trajtojnë puna më e madhe që është bërë në kuadër të gjithë komunave në Republikën e Maqedonisë. Vazhdojmë debatin me temën e parë që kemi përcaktuar, ka të bëjë me çështjet infrastrukturore, ka shumë çështje që ngërthen në vete infrastruktura. Zoti Çupi, cilat janë projektet ideore me të cilat Lëvizja Besa garon dhe ju ofron qytetarëve të Dibrës si zgjidhje rreth çështjeve që kanë të bëjnë me infrastrukturën në Dibër? Përgjithsisht, njerëzit mendojnë se infrastrukturë nuk kuptohet vetëm se rrugët, por në fakt ka infrastrukturë rrugore, ka infrastrukturë ujore, dhe çdo lloj infrastrukture që ndikon në zhvillimin ekonomik dhe në turizmin e një qyteti. Partia në pushtet, disa vite radhazi me punimet infrastrukturore të dështuara,
tentoi që qytetin e Dibrës ta shëndron në qyteze, por Dibra padyshim i ka vlerat e veta historike dhe ne jemi ato që do t'ja rikthejmë këtë vlerë qytetit të Dibrës si lëvizje Besa. Ne kemi një strategji rajonale e cila titullohet Korabi 2017-2025. Dhe njëkohësisht kemi edhe një master plan zhvillimor. Dhe ky master plan zhvillimor bazohet në rajonin e Dibrës, rreth e përqar Dibrës dhe është një vizion për brezat e ri. Projektet tona janë afagjate dhe afashkurtra. Sa i takon projekteve afagjate, pra është pikrish ky master plan që ka të bën me struktura zhvillimore të qytetit Dibrës dhe që ajo që është rreth e përqar Dibrës, ai gjelbërim duhet të jetë në sintezë me brendësinë e qytetit. Ajo që ka bërë deri sot Bashkimi Demokratik për Integrim është se ka vendosur në këtë gjelbërim një pllakë që nuk ka asnjë vlerë, por është vetëm se për fasadë. Projektet afashkurte të lëvizjes tonë dhe njëkohësisht të kandidaturës time janë të shumta, por unë do theksoj vetëm ata që do t'i nisim dhe e kemi premtuar prej 100 ditëshën e parë, duke nisur prej sistematizimin e deponisë, sistemin vaditës, ujin e pishëm dhe dy projektet që i kemi, domethënë projekte reale, të prekshme, arkitekturore që mund t'i vlerësojnë edhe ekspertët dhe ata janë dy parqet. Parku i Venecit 1 dhe sheshi qendror që do quhet Skënderbe. Në fakt ashtu edhe quhet, por do të bëjmë revitalizimin e saj duke mos anashkaluar gjelbërimin brenda saj. Dhe përderisa jemi në çastet e fundit, dëshiroj të them që infrastruktura do bazohet kryekëput edhe për turizmin. Ne do të japim mundësi investitorëve të huaj që në bregun e liçenit t'i vendosin të gjitha infrastrukturat e mundshme që aty nesër të ketë hotele sportive, të ketë hotele termominerale dhe njëkohësisht edhe kampik për turistët. Fjala për ju, zoti Gjafa. Pyetja ishte në lidhje me infrastrukturën e qytetit. Dibra është në përgjithësi një qytet me një infrastrukturë shumë të dobët. Dibra ende nuk ka rrugë të cilësisë lartë. Edhe ato rrugë që ndërtohen në Dibër bëhen me një ndërtim ashtu shkile shko, të cilat për 2-3 vite përsëri do të detyrohen që të asfaltohen ose të bëhen përsëri. Por kjo është arsye vetëm se ndërtimet bëhen me një nivel shumë të ulët. Shumë rrugë ose shumica e rrugëve në Dibër dhe rrugicave nuk kanë trotuare dhe nuk kanë ndriçim. Ne mendojmë se mbrenda mandatit 4 vjeçar do të bëjmë pllakëzimin e gjithë trotuarëve të lagjeve të qytetit, asfaltimin e atyre rrugëve të cilat janë më të rëndësishme, si dhe do të ndërtohen trotuare dhe ndryqim në gjithë qytetin. Do të rrisim hapësirat e gjelbërta në qytet, do të rrit duke i shtuar numrin e pemëve, të cilat për hir të vërtetës do të thonë se janë prerë në gjithë qytetin. Do të mbillim pemë të reja, do të zgjerohet korora e gjelbër të qytetit. Ne do të angazhohemi që gjithë qytetarët dibran të kenë 24 ujë orë të pishën në ditë. Ju vetë, zonjë gazetare, sa thatë që keni arë në Dibër dhe s'ka ujë. E vërtet që s'ka ujë. Edhe kështu me këtë mendim, me këtë punë që i bën kryetari para ardhës e të tjerët, ne nuk kemi ujë prapë. Partia dhe koalicione që unë drejtoj, mendojmë se çështja e ujit do të zgjidhet qysh në vitin e parë të qeverisë sonë. Dhe atë do ta bëjmë me ndërtimin në një rezervuari më të madh. E dita do të jetë të riparimi i gjithë sistemit të ujësisë të qytetit. Gjithashtu, në kuadrë të ndërmarjes që bën menaxhimin e ujtit standard, do të formohet një ekip i cili do të kontrolloj humbjet e ujit që nga burimi deri te konsumatori. Ne do të angazhohemi edhe për ndryshimin e planit urbanistik të qytetit, i cili momentalisht nuk përshtatet me nevojat e qytetit. Mjafton të përmendim këtu të nderuar, në Dibër janë ndërtuar viteve të fundit shumë apartamente,
dhe është bërë një grumbullim i atashëm. Dhe këto apartamente nuk e kanë të rregulluar asë çështjen e parkingut, nuk e kanë të rregulluar asë çështjen e gjelbrimit, nuk e kanë të rregulluar asë... Do të ndalemi të këtë gjitha këto në veçanti, sinjalin a bën, do të ne kishim pyetjen të përgjithsuar, vazhdojmë me ju zoti Agolli. Më thonë infrastrukturë nuk janë vetëm rrugët. Më thonë infrastrukturë është ujë, është kanalizimi, është rrjeti elektrik. Për fatë të keq, Dibra funksionon në sferën e urbanizmit me planet të vjetra urbanistike. Më thonë, plani hapsinor i komunës të Dibrës daton që nga viti 1974. Plani generali qytetit daton që nga viti 2005 me afat për 10 vjetë. Nësa plani detaj urbanistik është që nga viti 1990, edhe aja afatin e ka 5 vjetë, por në periudat të ndryshme janë bërë plane detale urbanistike, për fatë ke 90% e këtine ndryshimeve të planeve detale urbanistike, janë bërë përpasoj për interesa individuale, është ndryshuar plani detale urbanistik, për nuk më dhe them qëllime korruptive, se nuk kam dëshmi për të vërtetu këtë gjë, po aje që është mas evidente është se një pjesë e madhe e planit detale urbanistik është ndryshuar si pas interesave të individuve të caktum. Ne si aliansë për shqiptarët, në këse arim të marim pushtetin lokal, puna e parë që do bëjmë është të cilim komplet të tre këta plane urbanistike. Planin urbanistik hapsinor, general edhe planin detal urbanistik. Kuptohet duke respektu të gjitha standardet që kërkon një urbanizëm. Se në qëse nuk e plan hapsinor, atërë nuk mund të kesh zonë të lirë industriale, të cilin ne e kemi si program për zhvillimin e infrastrukturës në Dibër. Në qëse nuk e plan general të detajuar, atëherë ti nuk mund të kesh zonë të industrisë të lehtë për biznese familjare. Nuk mund të kesh gjelbërim të mjaftueshëm, në qëse të gjitha këto nuk janë me ligj. Edhe vran, ka një fjalë që thotë, një plan i cili nuk mund të realizohet, nuk është plan. Ne do të tentojmë që të gjitha këto punë të realizojmë. Edhe kur jemi ke infrastruktura, ne si obligim kemi marë, ajo që i mungon pjesët dërmose të qytetit, është formimi i këndeve të lojrave për fëmi. Ne nuk kemi kënde lojrash për fëmi. Fëmi tonë lozi në rrugë, fëmi tonë lozi në për rrugicat, për asyje se nuk kanë ku të zhvillojnë fizikën e vetë, bukfalisht. Për dërisa putem në fushat zgjedhore, duhet jemi shumë të ndjeshëm nga rreth gjitha sa që themi edhe para kamerave dhe prapë pas kamerave. Gjithsesi në Dibër disa zona nuk kanë ujë, por gjithsesi ka dhe gjëra të mirë për të cilat do të na fletë zoti Lata. Cilat janë format ose çështjet infrastrukturore në të cilat, domethënë, piketon bashkimi, ju si kandidati bashkimi demokratik për integrim, për të fituar besimin e elektoratit në Dibër? Shiko, Aristoteli thotë të qeshur në të me ironi është ofendimi më i madh njerëzor. Dhe unë tash mbetet vetëm të qeshur me ironi. Qeshur me ironi dhe kënaqesh duke u qeshur se çka flit dhe çka ndëgjohet. Dhe nuk është dashur në këtë nivel të shkoj biseda, se kur ankohemi për ujë, zotëriu 2 vjetë nuk ka pagu ujë. 20.000 denar ka borç me gjithë kryetarin e besës. Edhe don ujë, nuk ka ujë. Konkretisht, basi du më ashtu. Zotëriu tjetër thot 50 ekspert. 50 ekspert në nasa nuk i ka, atash pasken Dibër 50 ekspert. Po du të importojmë. Do të importojmë për atyre të cilët e kanë danë, Dibërën dhe jenë larguar. Flesim për infrastrukturën Dibër, infrastrukturën Dibër, që të mos e glorifikoj unë shumë, se me sa duket këta zotëniu nuk pas ka lidhje me planin, as detalj, as general, as urbanistik, po flasin në amulli, nga se planin general është, planin detale jenë të bërë, ndërtime shkojnë si mbas ligjit, nga se jenë shumë rigoroze, dhe Dibra që nuk ishte një qendër, e kemi plakëzu me gurë natural që nuk ka në Evropë, jo dikun tjetër, 5.000 metrë katëror, por gjizutniju që ka jetu ati gjithë jetës edhe kanalizim fekal nuk ka pasë, për 100 vjetë të fundit, edhe kanalizim fekal u botash, dhe tash do të vjetë a ndërtoj Dibra me projekt. Ajo është avansim shumë i madhë, për kur është fjalat e infrastruktura, këta mendojnë se vetëm rrugët, po të gjithë këta kanë kalume, për shqiptim gjëmbali nuk ka qenë,
se në çfarë shkolle kanë mësuar dhe fëmijët e tyre tash në çfarë shkolle mësojnë, por nuk janë transparent sa duhet. Nuk janë transparent sa duhet dhe zhvillimi i librit do të vazhdojë, po do të vazhdojë me një ritëm të mundshëm, jo andra që shihen në këmbë, por me një realizim të mundshëm që realizohet. Nga se, kështu që flasin këta, duhet të kemi buxhetin në New Yorkut, edhe duhet ta bëjmë. Nga reagimet e pash, po zoti Late, nga reagimet që s'ka donë, do më thënë, afati, nga reagimet që pash, do më thënë, të oponentëve të juaj, zoti Late, po se ka ndjesi për replik. E fillojmë me ju pra, zoti Jafa? Ju shumë mirë e thatë në film se nuk deshim të jim në çështje banale, por pasi kryetari i deritashëm i komunës në të vetë dhe është të jim tash, unë jemi detyruar të japë përgjegje. Unë nuk di për çfarë fakturash të papaguara fletej. Ujë të pishë papaguara. Do me thanë... Edhe i ujë, edhe kredar të... Zonja, të ndëruar, ne kemi të bëjmë këtu me një kandidat që i udheq, ka udheq 4 vjetë komunën, edhe miret me vogëlësina kush ka pagu, kush ka pagu. Kur për atë ka tjetër resor që i ka bo. Se të konë qështë e ditë, nuk e di për çfarë ligje të ndërtimit fletë kretari. Kur të gjithë dibranët jenë prezent në dibër dhe në dibër është, zonjë gazetare, është nërtuar një pazari tërë, edhe tash njëve si ndërtimi e gërë. Ju, për të tjerat, nuk desha ti tash të koha është shkurtër, se në dibër ka shumë e shumë ndërtime paleje, shumë e shumë uzurbacione janë bo, për tash nuk është momentit që të cekëm të këtë. Ato dhe të cekëm në fushatën elektorale që dhe bëjmë me elektoratin bashkë. Fjala për ju, zoti Agulli? Unë jo këtë fora për planet urbanistike, kjo është një dokumentacion i marrë nga shërbimet e komunës, unë s'kam se këtë i marrë, unë jam mjek, mund të flasë për mjekësi, po këtajnë informacionit të marrë nga shërbimi i komunës, edhe kur fora për ato, dhe me thanë, bazonë në të dhana që i ka dhanë vetë shërbimi i kryetarit. Unë fora thash, janë bë ndërtime, ndërtesa në dibër, për qëllime të ndryshme teke personale, edhe për fatë të keqë, nga ato banesa që e më bërë, për shembull, nuk ka parking për banorët që jetojnë në banesë, nuk ka shkallë jashtë dalje për rrezik zjari, nuk kanë ashensor, ose ata që i kanë jashtë funksionit ashensorët, nuk kanë si përfaqe gjelbëruse, nuk kanë kushte për hedhjen e mbeturinave. Jo kot i përmendën këta gjëra. Faleminderit. Zoti Qupi, edhe ju kishit reagim? Ja. Zoti Lata, përgjigje e juaj? Përgjigje ime është nga se këta bën përshkrimit të investitorëve të cilët realizojnë, që edhe mund të kene edhe mangësitë, por libra vazhdojnë të ndërtoa shumë mirë. A për zoniu në fjallë, nuk është se jenë pasojët e ujë si shokë, si kje dhe si kretari i besës, që 20.000 denarë nuk kam pagu ujën, ajo është fatkesia ma madhe në dibër, që si jetë në bëndë dame dhe vazhdojnë të bëjë, dhe kreativiteti këtyre është i pa mundë shumë. E të është qka mundet në dibër? Në dibër mundet që për 4 vite të investohen komplet 20 milion euro, jashtë bugjetit komunës, se ku bugjetit komunës arin 1 milion, 1 milion i gjysë, a 2 milion, të tjerat nuk ekzistojnë, por informacionet që i merë zotë njëvi ka marë në forma dinakrije se nuk ka planin detalë urbanistik në mërës lidhjeve partijake nga se realiteti është kretë tjetër, të gjithë e pranojnë që Dibra është një qytet kretë tjetër, ku është investu një kapital maramendës si të gjitha lojeve, a për kundra si kemi bë rehabilitimin e shkatrimit, që është bë në periudhën, kur këta 20 nit ishin në politikë, në prosperitet, në liberalen, në bashkimin demokratik për integrim, kur atë ndërmarje u shkatruan, që zotë një në fjallë shkatruan një ndërmarje për 150 kamionësh, dhe në fund e shqitin në Belgjikë, dhe më ndje e mbrojti në Dibër, kur zotë një ishte në prosperitet dhe nuk bëni asgjë dhe shkonde me liberale të regulloj Dibërën, edhe sot do të vje të regulloj Dibërën, të harrim ato gjona për të kthehemi Dibërës realisht. Të kthehemi Dibërës realisht. Dhe ju mund të përkëndoni në projekte që realisht duhet bërë. Realisht Dibërës duhet tash të premtohet e realizushmja, që unë Dibërës i premtoj të ndërtoj një fashnjore,
Do të ndalemi pastaj, kalon afati, do të ndalemi të çështjet arsimore, temën në blokun tjetër, urdhërone me kundër replika. Një replikë kundër replikë, zonjë gazetare. Është krejtësisht e patolerueshme prej anës së sekretarit aktual, edhe është mërtet fakt banal edhe bajatësht, të thuhet se unë jam ai që e kam azgjësu një ndërmajtë të tërë. Kur dithë shpiletrasën nuk ka pas 150 kamion, po unë e isha ajtë që e nëzora a ndërmajtë nga procesi falimentimit, edhe për atë e din gjithë i branet, po ndoshta nëse Hoxha ka një gjisht në atë punë, atës ndoshta e di ka ma mirë. O unë e di se politika ditore ishtë ajo që ne ndërinin në ndërmajtë tonë dhe në mori dhe në la pa punë. Mua të parim bashkë me 30 punëtorë dhe 30 familje. Edhe sot e kse dite, a ndërmajtë është e likuiduar. Ka që dhjo? Zotë Jagulli, kishit edhe ju një kundër e rëpikë? Po, thjesht, desha të replikoj me zotin Lata, thjesht për një sqarim. Atëherë, kur nisi demokracia në Maqedoni, kur u formua partia për prosperitet demokratik, kur masivikisht ju përgjigjen thirrjes për të sjellë demokracin edhe për të sjellë një frymë ndryshe për shqiptarët, atëherë isha pinjoll edhe i pari që ju bashkangjita asaj lëvizje, në kundështim me zotin Lata, i cili bënte qefin e vetë në Bashkinë Islame, ne vazhdum të punojmë për Dibër, do shta kemi bërë edhe gabime, se ishim politikanë të ri, shumë gjëra edhe nuk i kishin të qarta, po atë që e bëmë, mendoj se e kemi bërë mirë. Mendoj se është shumë mirë që të flasim dhe të fokusuajme në çështje konkrete, po? Më falë, ku se sa personale? Ku se me lu partij e prosperitet demokratik? Po, po. Ku se me lu? Në Bashkinë Islame. Aha, me vazhdojmë. Shumë e drejtë. Fokusohemi tani në temën e dytë, mirëqenia sociale. Thash, Dibra është një qytet shumë specifik, ju e përmendet që kërkon investime për të mbajtur Dibranat brenda vetë vetës. Qëfar është bërë dhe qëfar duhet bëhet? Mendoj se moshë e me re është dizavantaj, por duke marë për asish zankët e tyre të së kaluarës, jam në prioritet sepse jam i ri edhe përfaqësoj një moshë të re. Se dakon mirëqenje sociale, unë 8 vite kam punuar në qendrën për punësim edhe di brengën e një kategorie shumë të rizikuar në Dibër. Mos harrojmë se 20% e qytetarëve në Dibër janë të lëmuruar si të papunë dhe kjo është një shifër alarmante. Ajo që ne mund të bëjmë si pushtet lokal është të bëjmë rikualifikimin edhe riaftësimin e këtyre të papunëve me kurse të ndryshme, me trajnime të ndryshme, që këta të nesër të atësohen për zanate e kështu me rathë. Një kosisht, jam dëshmitar edhe një periude kur për punët e ndryshme infrastrukturore të Dibrës, kishte bashkëpunim agjensoni për punësim me pushtetin lokal, dhe të gjithat të papunë u angazhuan në ndërtimin e qyteti, që është një metode për mendimin tim shumë e duhur, që ne duhet të riaktivizojmë, riaftësojmë, që kjo kategori e rizikuar të mos shpraze, dhe me thanë, të mos largohet për qytetit, por të qëndron ati dhe me ngulm të mundohet dhe të riaftësohet. Dëshirit të theksoj një element shumë të rizikshëm në qytetin e Dibrës, që kjo kategori e rizikuar e të papunëve shpesher politizohet, shpesher u bëhet presion, sepse do t'i ndalet, dhe me thanë, dhima sociale, dhe ata detyrohen shpeshherë edhe me presionet të marrin pjesë edhe në tubime elektorale. Ne garantojmë se kjo kategori nuk do politizohet, po do lihet e qetë në hallet e tyre, dhe diçka e fundit që lidhet me mirëqenien sociale është edhe shumë donacione që kanë hyrë në pushtetin lokal, që me siguri kryetari aktual do ta quajë si pikë pozitive, por ata të holla kur pastaj shëndrohen në propaganda politike për ndërtimet e rrugëve, ajo për mendimin tim është keqpërdorim. Ne dëshirojmë këto donacionet ti kanalizojmë në një fondacion që do të hapim në kuadrë të pushtetit të ri lokal, dhe të gjitha këto donacione në bashkëpunim me sektorin civil do kanalizohen për jetime, do kanalizohen për njerëzit që kanë nevoja reale. Do të ndalemi tek donacionet në raundin e dytë të pyetjeve, zoti Gjafa? Po shifni, sa i takon mirëqenje sociale në qytetin tonë, nëse qytetarët më japin besimin me 5 metetor, partia që unë përfaqësoj,
kemi në programin ton dhe platformën për këto zgjedhje shumë masa që do të mirën. Në pikë të parë do të rritet niveli i pasërtisë në qytet. Me kompetencat që ushtron kryetari dhe komuna, do të ndikojmë drejt për drejt në rritjen e pasërtisë në qytet. Do të ndëshkohen të gjithë ndotësit e ambientit, dëmtuesit e rrugëve dhe të trotuarëve. Do të bëhet emërtimi i ri i rrugëve, shesheve dhe institucioneve me dibër me emra autokton shqiptar ose me emra që i përkasin realitetit dibran. Vetëm një shembull të thjeshtë që 14 vjet ne ende ose mos themi për 27 vjet të demokracisë ne ende kemi rrugë me emra apo jo 28 vjetore se shumë emra që i përkasin ish Jugosllavisë. Thash do të avancojmë ekonominë e vogël në përmjes të ulljes së tatimeve dhe të ndihmës administrative që do të bëhen nga ana e komunës. Për ekonomitë e vogla që do të punësojnë më shumë se 5 të punësuar, do të ullën tatimet komunale. Administrata komunale do të jetë e tëra në shërbim të qytetarit dhe do të jetë e monitoruar. Do të hapen zira pritse për qytetarët me qëllim që të njëjtit kur të vinë në komunë të kenë ndihmesën e tyre dhe të mos shëtisin lart poshtë zirave. Do të ketë ndihmë financiare për familjet në nevojë, për fëmijët jetim dhe të pastrehët. Do të ndajmë bursa për studentët e shkëlqyeshëm dhe për kuadrët deficitare në komunë. Gjithashtu, do të ketë një rritje të transparencës të pushtetit lokal. Do të bëhen publike të gjitha shpunzimet qoftë të kryetarit, por edhe të pushtetit lokal. Do të ketë digitalizim të shërbimeve të pushtetit lokal. Dibra është si qytet, njëve si qytet që ka diasporë të madhe. Ne jemi ata që do të hapë një zirë në mbrenda komunës, që do të jetë si zirë në dërlidhise në përmjet qytetit tonë dhe diasporës, sepse ati shivet edhe një, të faktën ne shofim edhe një si zgjidhje të papunësis apo rritjes mirëqenjes në qytetit tonë. Zotë Jagulli? Tëri, klasi për mirëqenjen sociale, dhe më thonë, një zhvillim... Jetë më të mirë për qytetarët? Sigurisht, një zhvillim i drejt urbanistik, një zhvillim i drejt ekonomik, edhe mundësit që hapen për të punësuar të rritë, me siguri që është një element që rritën mirëqenjen sociale. Mirërisht, Dibra njihet si komunë cila ka një numër të madhë familjes të varfra. Ne kemi marë si obligim të bëjmë një listë të familjeve sigjerisht të varfra. Do bëjmë një listë të familjeve sigjerisht të varfra, edhe do të vendosim dinarin investiv. Dinari investiv dhe formohet një fond solidariteti, e cili fond gjdo muaj këtyne familjeve që janë sinqerisht të varfra, do të kenë një kompenzim mujor nga anaj komunës, me të vetëmi qëllim që edhe të ndjenë se kanë dignitetin e tyre edhe me qenësien të varfër edhe se ka dikush që mendon edhe për ata. Do mendojmë sinqerisht për këta njërës. Po, me siguri, Dibra ka nevoj të bëhet një plan ose një studim shumë i mirë për të profilizuar studentët dibran në degët të cilat mundet t'i akceptojnë studentët e arshëm për punë në dibër. Kështu është e lanën ne kemi profilet të ndryshme të cilat tregu dibran nuk mund t'i akceptojnë. Dhe me thamë, pa tjetër duhet të bëhet një program studimi për të rinë dibran. Në dibër ndërtohet shumë, po ajo që është e keqa, në dibër punët e ndërtimit nuk i bëjnë firma dibrane. Në që ose unë jam nesër kryetari arshëm i dibërët, unë premtoj para dibranëve se në dibër punën në dibër të dibëjmë veç dibranët. Nuk mundet në dibër të kesh rërë edhe rërë të cilë dhe për diku tjetër. Kjo është një betim solem që va të gjithë dibranëve. Zonë të thotë kjo, në që se një firmë në ndërtimin në dibër e merë në ndërtimin e një kompleksi, të cili do qoftë biznismeni në dibër, në që se a i ka 10 mundor, a i me sigurit do të merë edhe 10 të tjerë për të bërë punën, shu që kryetarit komunës ja heqen nga përgjësia ato 10 familje. Kemi marë përsipër të bëjmë taksën zero për buqit dibran, për prodhusit dibran. Pa tjetër, që të mundet edhe ata të nxjerin diçka nga puna që e bëjnë. Vazhdojmë me projektet pastaj në raundin e dytë të pyetjeve, po zoti Lata. Keni bërë atë që keni bërë dhe pse duhet të ajapin nësaj përket mirëqenjes sociale dhe pse mendoni se duhet edhe një mandat të ajapin votën...
Për një mandat ajo është e sigurt. Nuk ka problem, se nuk mund të flasim ne me parafolje, do të bëjmë, do të rregullojmë, pa bazë ligjore, do ndalim ne muzi e ranë për Kosovarit. Ajo është menduri, është sot të ndalojnë shti monopolin, lëvizin trektare në Evropë, jo do të ndalojnë në Dibër, mos meri me mami shkon në shpim, mos meri me ato punë si në Andra, ne së mund të përkufizojmë atë. Po që gjendja sociale që ka është? Njërë mas pare këta nuk jenë të informu për humanizmin e Dibrës dhe Dibranve, që 120 familje në ditë marin ushqim gratis. Ushqim gratis është qendra ditore ku ushqehen 120 mjeran, të cilët ekzistojnë. Është andra tjetër, kontradiktore, shumë interesant. Në Dibër, argat punëtor, ditor nuk ka. Punëtor ditor nuk ka. Me shku të marrësh, një punëtor ditor nuk ka. Nga se Dibra është avansuar, është diçka tjetër. Dibra është grëshetuar me Amerikën. Dibra është grëshetuar me Perëndimin. Dibrani o do të ketë një punë solide të mirë, o nuk punon. Ne jemi zotni. Ne jemi të ngritur në atë pikpamje, punët tjera do i bëjnë tjerët. Dhe kjo është realiteti. Ne mund të përshkrujmë si të duam, por realiteti është ki shko tash në Dibër një punëtor ditor se gjenë. E gjenë të punëtorin ditor. Kënë i të shmitarë vetë, nuk e gjenë. Dhe shë ajo për kështu tendencioze, edhe mund të flitet. Edhe është, për qëshin social, për qëshin e punësimi, që është më karakteristike është që ndërmarjet jenë, edhe konkurset jenë të hapura, për çdo ditë. Të gjitha konkurset dhe jenë të përpunësim që mali ka punu. Pyete sa konkurset jenë të hapura që të punësohen. Po o duhet një punë e mirë, o s'duhet hiqë. O s'duhet hiqë. Për ndëj, në atë pikpamje ne jemi pakës më të gjithë. Kur është që për avancimit të mëtejshme, për fillizim të kuadrit, o ti atë e bën universitetit, mos përzimi në punë të universitetit, atë e bën qështë universitetit ato, vës qëftë a i miri ju tash në Tereza në Shkup, dhe në marim unë të buon kryetar komune, edhe unë të bëj sistematizimin e shkollimit të dëgëzimin e katedrëve të universitetit. Pa, jemi në nëmend këtu, a qka flasim? A bashkëpunim po, sugjerim po, por, ato dëgëzime bëhen në atë formë dhe në atë mënirë. Sinjali edhe njëherë më jepë sinjalin se përfundojmë me këto replikat. Me siguri jemi keq kuptu me zotin Lata. Nuk jemi ne ata që mundet ti ushtërim presion universitetetve, se ne do mendojmë për të rinë Dibran. Ato që tregu Dibran mund të akcepton, ne do të sugjerojmë fëmijëve Dibran që mbarojnë shkollën e mesme të profilizohen në ato lloj studimesh. Në asnjë mënyrë nuk mund të hinë në kompetencat e universitetetve. Asë që kime atë qëllim. Po, është mirë të rritë të kanalizohen, të dinë se qatë të mbarojnë, që nesër edhe punën të gjenë më kolla. Këto e qëllimi kësha. Edhe kërë i kësha ke punët, me thanë, është mëkat në Dibër, punët të i kryen firma ndërtimore nga jashtë Dibra, edhe se Dibranët të rrimë pa punë. është mëkat. Ndonë të thotë ne për Amerikët të këthejnë. Pre Shkupi 500 familje duhet këthejnë Dibër. Që në basë kryvë lësimi. Jo, jo, kemi firma... Jo, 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 kemi kështu, se 500 Dibranë jenë administratë në Shkup. Ne kemi firma ndërtimi. Të 500 duhet këthejnë Dibër, se s'kanë shërimi në Shkup. Ne kemi firma ndërtimi. Mësë vlitë një të lojnë mësë. Mësë vlitë në zëtëllata. Ne kemi firma ndërtimi që rrim pa punë. Që rrim pa punë. Shëtë replikoj me Zotin Lata në lidi me programin. Ne gjithë një replikoj... Po nuk e programin për ato. Po nesë në kemë fjallë goje së programin. Po, e ju në fjallimin duhet patë se... Zotin Lata, një moment duhet të digjerë që respektojnë hapsiran kohore. Ju tha që Dibra është në Amerikë. Nga vetë fjallë e kryetarit, pra i pari komunës, e thot që Dibra është në Amerikë. Dhe leta marim vesh Dibran, qëka të në thot këtë fjallë. Po Dibra në Amerikë, Dibra në Stambol, Dibra është në Shkodër, Dibra është në Tiranë, Dibra është... Dibra është... Dibra duhet të mëtëm edhe në vetë ati ku jemi se... Dibra është... Mose mbaj me në Amerikë, zote kretarit... Jo, kushën për kushën, jo, mbaj me... Jo, të se mbajsh, pa mbaj në kushën e që ka zorë, që duhet detirot, edhe e i përmeni konkurset. Ne imi dëshmitar të gjallë, se konkurset në Dibër kalonë në përmjet të kryetarit të partive që i në pushtet edhe të kryetarit të bashkisë. Jo, në përmjet të kryetarit të mundë. Nëse në kujabim vizën ato se kush do të punësot,
tjerë nuk do të mësohet. Këtë ta dini, t'jeni të sigurt. Këtë normalisht është ajo se ashtu është mësuar edhe ai. Unë kam mësuar. Jo, ti s'më ke. Me rrogë 4 vjet. Me rrogë 4 vjet. Unë sa xheferi punsoj ti me telefon kam dëshmitare. Nuk me rrogë 4 vjet aty dhe thas punsoj. Nuk desha të jini në debatet e ulta, thash edhe një herë, me vërtetë. Sekretari po e ul atë nivelin e debatit. Diaspora. Diaspora paraqet një gërshetim të fitim prurës për vendlindje në qoftë se arrin që të krijohen kushte për diasporën. Kam pak eksperiencë mediatike dhe i kisha sugjeruar kolegën që mos binë në grackat e sulmeve, por të shfizojnë minutazhe për të shpalosur programet e tyre. Sa i takon diasporës, është e vërtet se është pjesa më e dhimbshme dhe është e vërtet se ata janë shumë mirë në ato vende, por jo të gjitha ama. Ka një pjesë, për shembull vllai im që nuk e ka të siguruar vend strehimin, të themi në Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe ai në çdo kohë mund të kthehet. Dhe shanset reale që njerëzit nga Shkupi, nga Prishtina dhe nga Tirana, nga Amerika, nga Evropa të kthehen në Dibër mund të jetë reale. Ne jemi një botë globale, tashmë bota është një fshat global. Dhe në të ardhmen, gjithçka është e mundur. Sa i takon diasporës, ata janë shumë të organizuar, shoqata dhjetare Dibra, qendra islamike që është kulturore, që është në Amerikë, janë organizata shumë të rregulluara, ka një status, dhe mendja e tyre është padyshim edhe një pjesë e mendjes e tyre është padyshim edhe në vendlinjen e tyre, dhe ata shumë për aktiviteteve të tyre i kanë bërë pra projekte reale për qytetin e Dibrës. Ajo që duhet të bëjmë ne sot është si politik të mos ndikojmë dhe të mos implikohemi në politikat e tyre. Janë ata që na kanë ndihmuar, janë ata që na kanë shtrirë dorë dhe ne asnjëherë nuk i kemi vlerësuar. Më tregoni një njeri nga Amerika, Dibran, i vjetër qoftë ai, që ka marrë një lavdat nga pushteti lokal. Ne e kemi dhënë merit Gjabrankos. Njëriu të gjallë, t'i japësh merit është pak vështirë, është pak rrezik se pastaj ai mund të kthehet në kundër efekt. Dhe sot Gjabrankoja flet duke qenë me prerat Dibrane për të drejtat e LGBT-s, që nuk ka asnjë lidhje dhe nuk ka asnjë linjë me traditën familjare dibrane. Nuk kisha dash realisht të fokusohemi në veten tonë, t'i lam të lirë mërgjimtarët tanë që të shtrin dorën e ndihmës të ne, por jo të implikohemi në politikat e tyre dhe të shkojmë deri në atë mas që ndoshta të bëjmë edhe përçarje brenda tyre. Zoti Gjafa, fjala për ju. Faleminderit. Unë pak më parë ceka Morgatën Dibrane, thua se më shumë se gjisa e Dibrës gjinë në perendim, në Evropë perendimore dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe ata njerëz edhe sot e kësaj dite vuajnë për qytetin e tyre. Prandaj, ne në programin ton, politik dhe ekonomik për qytetin ton, thash më parë që kemi para parë hapjen e një zire, por në atë zirë do të pranon ekspert të lëmive të caktuara, të cilët do të bojnë në të mundshme thithjen e atyre investimeve nga mërgjimtarët tanë, sepse ato me të vërtet deri tash kanë ndihmuar, por kanë ndihmuar jo në mënyrë të rregullt. Ne mendojmë që ato ndihmesa të kanalizohen dhe të bëhen të shkojnë në destinacionin e duhur, jo të shkojnë lart e poshtë deri tash si janë bërë. Janë bërë ndërtime. Kryetari Massimo Dha Rasit ti them se shumë ndërtime në Dibër që kryetari i mban që ka ndërtu vetë i ka bërë Dibranët e Amerikës. Po kjo nuk është ajo. Ato ndërtime që ka bërë Dibranët e Amerikës duhet i bën shteti i Maqedonisë, sepse edhe ne jemi taksa paguesi të gjithë qytetarët tonë. Edhe ne e dëshirojmë të na kthehet taksa që pagojmë. Kjo është mendimi im. Kurse mërgjimtarët
thash edhe më parë se vuajnë çdo ditë para të investojnë më shumë në dibër. Dhe ne mendojmë që ato të hapin kapacitete industriale, ekonomi të vogla, të mesme, sikur mund të menaxhojmë atë punë. Dhe jo të bëjmë asfaltet e oboreve të shkollave ose punë të tjera. Në të jagolle? Diaspora për atit lagën më të dhimshme të dibrës. Në qësë një kohë kishim diaspor jashtë kufive të shtetit, ne mjërisht tani kemi diaspore dhe brenda shtetit. Ne kemi dibran që jetojnë në Shkup, kemi dibran që jetojnë në Tetov, janë të inkuadruar në firmat të ndryshme me të cilat janë jashtëzakonisht prestigjioze. Në Maqedoni, unë, qëndrimin e fundi që kisha në Amerikë, pata një takim me shoqatën adetare Dibra, biseduam për shumë çështje që ato i interesojnë për komunën e Dibrës, edhe aty nuk u dha një premtim shumë serioz. Nëse Këshilli Komunal i Dibrës ka 15 këshilltar të zgjedhur nga qyteti, në karikën e Këshillit të Komunës do ketë në Këshillin do ketë një karikë të 16, do të jetë njeriu i diasporës pa vota, me pa të drejtë votimi, i cili do të merr pjesë rregullisht në mbledhjet e Këshillit të Komunës, që të informohet për çdo vendim që merr Këshilli i Komunës. Ata ai do të jetë një person të cilin ata do ta zgjedhin vetë, person i tyre i besueshëm. Edhe ky person do të ketë qasje në zyrën time sa herë ti kujtohet, të kërkon llogari nga kryetari i komunës për çdo, të themi, në thojza dollar që amerikanët Dibran do ta sjellin për Dibrën. Kështu që në maksimum të zvoglohet mundësia e keshpërdorimit të ndihmës së tyre. Gjithashtu, nëse un jam kryetari jashtëm i Dibrës, do të zgjas dorën e bashkëpunimit të gjithë dibranëve të rinj që janë te Tov, që janë në Shkup, që punojnë në ministri të ndryshme, që punojnë në organizata të ndryshme, që edhe ata kanë për obligim patjetër të ndihmojnë Dibrën. Ata punojnë me projekte, ata punojnë me sende të ndryshme, kështu që unë sinqerisht do të kisha shumë nevojë nga përkrahja e tyre. Edhe në këtë moment u bë një apel gjithëve të ndjejnë veten se janë pjesë e Dibrës, edhe më se jeton jashtë Dibrës, derën time ta kenë qelë çdo herë. Zoti Lata, duke u fokusuar në projektet e juaja. Sa i takon diasporës është një çështje shumë delikate, që ata pozicionin e vet e ruajn vet. Mas pari ata nuk i përkasin asnjë parti politike. Ja. E dytë, ato individë si këto zotnik nuk përkrahin. Unë personalisht nuk kam asnjë të afërtimin në Amerikë. As vajzën, as djalin, as vllau. Në Amerikë i kam miqtë më të mirë, të cilët për Dibrën në njërë në çdo moment dhe në çdo kohë të investojnë. Dhe tash, ata më besojnë. Pa që kam besu është realizu, po kjo është 30 vjetë. Nuk është tash se 4 vjetë kryetar partije. 4 vjetë të kryetar partije, tash më ju thanë 30.000 dolarë, ata i bimë. Por, kur të bimë, duhet të shohënë. Po më i thanë këta nuk va bimë, se nuk i besojnë. Unë e kam fitu besimin të Amerikanët, të cilët për çdo gjë besojnë, por kur vinë vërtetohen dhe realizojnë. Dhe realizojnë. Dhe ato jenë me emra. Sa i takon mirë njohje. Ajo është mos informim. Se çdo njëri për tyre ka mirë njohje në përcaktuese. Për punët që ka bërë. Edhe në qendër, edhe në rrugë, edhe në asfalt. Dhe unë personalisht në raport me diasporën, në Amerikë, Dibranë, në Amerikë, i kam raportet më të mira. Më të mira se çdo kush, edhe se fëmijët e vet që kanë Amerikë, unë kam më të mira. Tash njeriu ka formuar besim, por besimi është realizuar konkretisht. Tash të flasish për oborin e shkollës, 4000 metër katror, e shtrojnë amerikanët, duke besuar është dilat, ndër zotniu thon pse oborin e shtrojnë, a është menduri është të zëta. Ai është turp i botës. Pse se rregullojnë shkollën, brendinë e shkollës, pse rregullojnë rrugën vetë gjimnazit, pse rregullojnë rrugën rreth xhamisë, pse rregullojnë të japin para për qendër, por dikujt si japin, le shkojnë, le ta provojnë. I kanë vëllezrit, mi shokët i kanë. Jo 30.000. Për shembull, konkretisht atë. Konkretisht atë rregoj, si vjet donacioni amerikan në emër tim. Personalisht në emër tim. 100.000 dollarë është në komunë. Është një sjarim. Nuk është e ndershme të thua se ne jemi njerëz të vabesushëm. Ja, si më sëmë, pra të hisha të ditë të mamë, ke gjenë spitalës, asë një aparat se kanë sjellë? Nuk është ndershme.
është në bindje të zotit Lata të thotë çfarë të don, edhe në bindje të zotit, po mos jo realitet, jo çka don. Jo, zoti kryetar i deri tash, mos po realitet normal vetë ti të respektojnë si kryetar i qytetit. Çe nuk është e thënë jo, ai nesë çdo zgjidh nuk e respektojnë, sipas jush libra nuk leka për ato, leka vetëm njeriu. Po jo, ju, zoti kryetar, ju them se ju nuk e keni cilësinë, kualifikimin e duhur për të dhënë atë institucion. Ju jeni një hoç që me vërtet e keni pasë shumë marrëdhënie me publikun, po për ta udhëheqë një komunë duhet shumë punë më tepër. Dhe ne e dimë të gjithë librat, e dimë se sa jeni duke punuar, po ju tash mund të lëvdoni sa të doni, ato librat të dërgojnë me votën e tyre me 15 tetor. Ne kot zihemi dhe ropatimi, unë kemi ardhur për ta shpalos programin, jo të bëjmë debate njëri me tjetrin, se nuk është edhe e përgjithshme, se jemi të gjithë librat. Librat vetë me votën e tyre do ta, nëse nuk tjetërsohet vota, do ta vendosim me 15 tetor. Që jem hoqë, jem krenar dhe vazhdojt jem hoqë. Edhe kryetar komune, edhe magjistri letërsis, edhe filolog i gjuhë orientale, edhe pedagog në fakultet 18 vjetë, jem, por nuk jem prodhim komunist. Ati s'jem. Vazhdojmë me raundin e radhës pyetjeve që kanë të bëjnë me çështjet arsimore. Një problematik mjaftë të ndjeshme, filloj me ju zotit. Qupi. Faleminderit. Në Dibër ka mbi kualifikim. Çka do me thëmë mbi kualifikimi? Shumë student studiojnë në lëmi të njëjta. Dhe kjo me të vërtet është shqetësuese për qytetin e Dibës. Për shembull shumë jurista, shumë ekonomista, e kështu me radhë. Ajo që ne mund të bëjmë si pushtet decentralizuar është të hulumtojmë drejtime deficitare. Thëmë të kemi një komision në kuadrë të pushtetit vendor dhe të hulumtojnë cilat janë ata lëmi cilat janë deficitarë në qytetin e Dibës. Për shembull, nuk ka shumë fizicient, matematicient, nuk ka defektolog dhe ne do t'i orientojmë këtë brez të ri që të orientojnë në ata lëmi deficitare që t'jenë të dobishëm edhe për vendin, po edhe kudo që të shkojnë. E dyta, kemi mungesë të shkollëve profesionale, të arsimit profesional, më konkretisht të zanateve. Ne kemi mekanik, kemi hidraulik, kemi elektricist, por pjesa dërmuese e tyre detyrohen të shkojnë në qytete tjera dhe të pajisen me këta diploma. Ne jemi pushtet vendor dhe ne nuk kemi kompetenca në Ministrinë e Arsimit për të shëndruar këtë gjimnaz gigant, që është vërtet se është i bukur, por është i financuar prej TIK-s dhe jo prej pushtetit vendor, që të ketë drejtimet e tjera. Po në anën tjetër mund të bëjmë sensibilizimin dhe të marrim përsipër që të gjithë ata që të shkollohen nëpër vendet e tjera, t'i mbulojmë me bursa. Pra, në ata lëmi që janë deficitar në qytetin e Dibërës. Dhe këto do t'a bëjmë padyshim me ndihmën edhe të sektorit civil, sepse sektorit civil përgjithsisht ka informacione më të detajuara se kush janë ata që kanë më shumë nevojë në këtë. Dëshiroj të përfund të përmbyll me fakultetet e dispersuara. Ne çdo herë krenohemi se Dibra ka qenë një ndër ata në shkruesit e Universitetit Shtetëror të Tetovës, në atë kohë UT-ja. Por fatkeqësisht sot fakulteti jon është i mbyllur, pra fakulteti i dispersuar. Dhe në këtë aspekt mendoj se si pushtet vendor i deritanishëm, për mendimin tim kjo është degadenca më e madhe që mund t'i bëjë qytetit të Dibrës. Të krenohesh me një gjimnaz e në anën tjetër të mbyllësh një fakultet për mua është e patolerueshme. Po, me një herë kundër replik, okay. Një herë, po duhet të shikoj, gjëna duhet të sqarohen. Gjëna sqarohen edhe të kuptohen mirë. Gjimnazi i Dibrës, fillimisht temelet e gjimnazit Dibrës u futën nga vet arsimtarët e gjimnazit. Ata mjetet që ishin të buar për ekskluzione, i kufizuan dhe e futën në temelet gjimnazit. Dhe e bënë pjesën toksore që bëhet gjimnazit. Dhe duhet a i kontribut atyre të kjo njëhet. Ma ndje e bëni TIK-a. Agencioni për zhvillimi Turqisë. Po pse e bëni TIK-a? Shka ju deshte dhe ju të vjenë? A për Gjemalin, a për
shkëllqimin, a parbenin, a këta solën tikën, dhe shkojnë të miren vesh me tikën. Si kjo agjensia në gjithë të investojnë dibër 3 milion euro, për të qudit. Pa ja që edhe ata besojnë me qka, këtë i qka e ka gjithë atë të Turqi, thëmë, rushdi, qka duhet e bëjmë? Qka të bëjmë? Pas më dha mu kundër replikë, mendoj se është e dur që të jap një kundër replikë, mendoj kështu shumë modeste, jo në mënyrë personale, sepse pa dyshim respekti është për të gjithë kandidatët e njëjtë. Goditja më e madhe që është bërë lëvizjes Besa, është bërë se ka lishmëri me, pikërisht me këta qarqje të e huaja, është ashtu? E tash vetë kryetari dëshmojnë se pikërisht BDI-ja që ka erdoganiste. Vazhdojmë... A, për atë e jë, atë ka pun tjetë. Shive, unë thash mosim në atë punë. Se kur është shale për Erdoganin, për Turqina. Erdoganin nuk është me tikë, për me lëvizjen Besa. Besa investohet prej shëqatave islamike të Indonizis, Malezis, Singaporet, ato i di unë. Ato i di të mamë, ato për natë lëmi moskime, se ma në ndalin shumë punë. Edhe mjetet ku i marrin dhe si i argjojnë dhe ku i argjojnë. Unë besoj se kjo çështje duhet trajtuar. Jo, mi duhet trajtuar tash, duhet trajtuar. Se Gjermani më fletë mu për tikën, më fletë për këte, më fletë për atë. Ne kemi arë diskutim për zhvillimin e Tiprës, a do më ashtu, atëre po i tregojmë. Emin, selam, ata që ishin brama, do vinë në diqan, të kju, 3.000 dinar, se cilit ushim. Se është si fundi? Janë qështje të cilat ne nuk kemi mundësi për moment. Jo, unë ka mundësi, në s'keni ju. Ti konfirmoj dhe ti verifikoj. Unë mendoj se Tika ka armë një kusht në Dibër. Dhe kushti vetëm për gjimnazin e Dibërës është vetëm se Vareza. Ska asgjë tjetër. Dhe këtë duhet ta vlerësojnë Dibranat mos e miri duke ta vlerësojnë qytetarët. Vazhdojmë me ju, zoti Gjafa. Klasi për arsimin. Po, për arsimin. Qëfar ofron koalicioni Alianca për Shqiptarët përbërë nga Uniteti dhe RDK? Asgjë. Edhe kjo është kulturë të qenit në debat. Esenca dhe përvarimi një kombi të një qyteti në varet nga sistemi arsimor, a do tjeti zhvilluar ose jo. A unë si kandidat për Dibër, arsimin do të kem si prioritet kryesor në programin tim. Në programin tonë, kemi para parë shumë ponë që do të bëhë në lidhje me arsimin. Ajo që ka ne u premtojmë Dibranve, është se arsimin do të kthejmë në baza të shëndosha. Me të vetmin qëllim që të kryon breza të rinë dhe të shëndosh me arsim të edukuar. E kjo, si pas programit që ne përfaqëson, do të arrijet me depolitizimin e plot të arsimit. Po si do të bëhet depolitizimi arsimit? Kryetari i latë është prezentu, se deri tash drejtorët e shkollave zgjidhen vetëm nga kryetari. Ne nuk do të përdorim më atë praktikë, ne mendojmë që kryetarët e shkollave fillore të zgjidhen nga një konkurs i hapur, të cilë do të nështrohet një testimi, apo një testimi, ku në atë testim do të participojnë edhe këshili i prindeve dhe këshili i arsimtarve vetë. Pra, ato do t'jenë prindet dhe arsimtarve vetë që të zgjidhin kolegun e tyre i cilë do t'i drejtojnë ato. Pra, politika do t'jetë larkë nga shkollat. Në çdo shkollë do të bëhet hapja e një dhome të ndihmës së parë, ku nxënësit do të marrin kontroll të vazhdueshëm mbikëqësore. Në shkollat fillore, prej klasës parë dhe klasës 4, do të hapen menza për të njëjtat që nxënësit e vegjël të ushqejnë një shujt aty të mos dalin jashtë objektit shkollor. Do të angazhohemi që të bëjmë edhe një çerdhe për fëmijë, për shkak se është Dibra është e zgjeruar si mbas të komunikacionit të qytetit. Do të bëhet revitalizimi i gjithë bibliotekave të shkollave. Ato ende në shkollat tona ka tituj të vjetër, ne do t'i freskojmë me tituj të ri shkencor dhe të literaturës. Zotë Jagulli, oferta juaj. Në flasim për arsimin, ne kemi një ide që njëherë për gjithmonë ta heqim shkumësin nga dora e nxënësve. Do të vendosim tabelat elektronike në të gjitha klasat. Do ketë një kombinim të vizives me audio. Do të thonë, njëherë për gjithmonë shkumësit të largohet nga fëmijët. Do insistojmë të i vëmë në funksion të gjithë ata
arsimdashës, ata presorë që i kemi të formohen ata në grupet e fëmijëve recitalet, muzikës, të folklorit, më thonë të gjallërohet aktivitetin në shkolla. Me siguri që ekzistojnë mundësit, kemi fëmijë të talentum, kemi edhe arsimtarë të apasionuar që duan të punojnë me fëmijë. Do t'i stimulojmë fëmijët të bëjnë projekte. Do formohet një komision në nivel të komunës nga kryetari edhe profilet të ndryshme ekspertës, të cilët do t'i vlerësojnë projektet e fëmijëve. Edhe projekti nga i cili do fëmijë që është më i kapshëm, me siguri që do mund të futet edhe në agjendën për realizim nga ana e strukturave të komunës, por në të njëjtën kohë edhe ai fëmijë të stimulohet. Me siguri që do ndajmë bursa për fëmijët e talentuar. Kemi fëmijë të talentuar, po nuk do bëjmë diskriminim të fëmijëve. Do ta marrim bursën ata që vërtet e meritojnë. Kjo praktikë një herë për gjithmonë duhet të merr fund. Do përpiqemi si pushtet lokal, se është vërtet vështirë, po ne dimrin e kemi të ftohtën në dimër. Edhe të mundohemi mundësisht që asnjëherë shkollat të mos mbeten pa nxemje. Fëmijët vazhdimisht të kenë kushte të rehatshme për mësim. Faleminderit. Shiko, kur është fjallë për shkollat, zotëni flasin sikur me imaginatë. Do të vinë fëmijët, jo më fëmijët jenë dhe këta punë i bëjnë. Zanë si jenë shkollat dhe i ushtrujnë këta mësime dhe këta i aplikojnë. Se ne sikur në imaginatë, kur do vinë këta, do vinë fëmijët, po fëmijët a shenë shkollë. Dhe fatmesisht, Dibra e ka sistemi shkollor dhe më të mirë në gjithë qytetet e Maqedonisë. Në këta thënë, edhe unë themë do ndërtoj fëshnjore, po ne ndërtojmë tash. Ajo që ndërtojt 1 m² është tjetër. Ne ndërtojmë tash në vazhë dhe jemi të ndërtimit të zgjerimit të fëshnjores. Se këta ka përcim bi 400 fëmijë. Edhe kemi fëshnjore më të mirën në Maqedoni. Është një femër, e zelshme, punëtore, organizatore, që të gjithë jenë të kënaqun, që kanë fëmijë. Se të konë shkollove nëndjeqare, të di shkollove nëndjeqare, jenë të restauruar, jenë të reguluar, me qati, me mbrindi, jenë me obor, në standartit të kohës, që veprohet dhe punohet, ku punojnë në dy shkollën gati 1000 e sëndzanës. Ate vishpunojnë. Gjimnazi është më moderni në Maqedoni. Kështu që tablet elektronike do t'i bije, po jenë në gjimnazi, nuk ka nevoj t'i bije se ati gjindën. Vishpunohet me ata, po në përgjithësi arsimit e është dhanë një peshë duhur dhe është një problem tjetër që këta s'mund të bojnë. Që këta s'mund të bojnë. Se unë ende vazhdoj të imbaj klasët me 12 nxanës, se këta nuk do të mund të bëjnë të imbajnë me 12 nxanës klasës, se nuk ka shansa materiale. Nuk ka shansa materiale, se bugjeti është kokë për kokë të nxënësit. Ajo si bëhet është pun tjetër, forma, mënira tjera, se si mund të realizohet. Ati punojnë edhe zonjët dhe shë të këtire. Prandaj, kur është fjala për shkollat në Dibër, nuk ka çka flasim. Ata janë këtë në sistem, vazhdojnë. Etash, drejtorët, do të zgjedhim si kryetarët e komunave. Do të zgjedhim popullata. Këta amendojnë kryetarën e komunës vetëm të pijë kafe, kështu si i prezentojnë programet këta, kryetari i komunës shkon në mëngjes një kafe, një sigare, tjetër në punë e bën mileti. Jo, jo. Kryetari i komunës do të jetë menaxheri kryesor. Edhe të drejtori, edhe të arsimtari, edhe të nxënësi, edhe të objekti, edhe gjithë kumët. Se ati është busu vota, po që se një shkollë dështon kryetari. A, në mëndojnë në mënyrë socialiste, neve me Rabotnički Soveti da zgjedhën, a ju është mund tjetër. Si mëndojnë qytetarë, dhe të vendosim e 15 e torë, po me kunder replik? Me kunder replik për zotin Lata, në lidhje me shkollat fillore. Zotin Lata thatë që janë rekonstruar të gjitha qatit. Ne jemi të gjithë dëshmitarë Dibranët, se qatia e shkollës Penesia, që ne dëshirojmë të quajmë të tirë, po e që ende e mban që 10 vjetë mund të jandërën e dhejimin, quatë bashkim Vllazërim, e ka me si gjeramide, si quajnë të që janë të rezatojnë, janë të damshë për shëndetin e fëmijëve dhe të povlatës që jetojnë në atë rejon. Jo, vëndosizat të shofës, se këpa mirë. Jo, pa që të shofës, se këpa mirë. E këm pa, e këm pa. Se në shkollohet të tërgoni një rjutë? Kënë arë debat, tërgoni shkollohet, se është e mbuluar.
Po që se jeni realist. Vetëm që bim një filmin zotë lata veti. Drejtori është atë? Po, më i mërë drejtori është, që është problem. Kjo është, atë e din gjithë i branë. Jo, për jo rrenë është. Jo, së është rrenë. Po, zotë Jagulli? Jo, me gjithë të, me gjithë respektin për zotë lata, për moshën e ati, për backgroundin që e ka, e kësha lutë të ketë më shumë besim të këne. Hiq? Ne nuk jemi të ardhën. Jo, për hisë jeni frustrate partijake, nuk jeni edhe partijës që keni ardhë. Ato që dojnë basë jush. Për këtë debat, dhe më thënë, zoti Lata, unë me gjithat kërkoj që të fokusohemi në projekte dhe atë që ju ofroni për... E, të shkri projekte dhe shkollëve është i problem. Që unë kam tërdu gjimnasterinë në Mogorqë, shkollë reservurë 70% në Tishan, dhe Besa akuzonë, thot, Lata investonë kë fshatat Macedonë. Po kush jenë Macedonë, për? Pse njerëzit i diferencojnë më shumë? Ata njerëzit tanë, ata e në fëmi tanë, ata e në dhëmërijat, ne përshpunimi tonë në duket me ato pa tjetër. Pse një përqish i voglë ka kalu në vëmëro, ta është do të qikojmë gjithë zanëset gjemalë? A i nuk përmendit tani në këtë debatë? Jo, unë ka përmendit, unë i di, se ata kanë shkolla, shkolla kanë më gorshë, kësë vrasë dhe në Tishanë. Dhe të ato të akuzim si Macedonës. Jo, me historikishe një edhe në Tishan, edhe në Mëgorsh, edhe në Kosovë. Kalojmë në një temë cila është gjithsesi jo më pak e ndjeshme, është aktivitetet kulturore. Pavarësisht se Dibra është qytet i vogël, pavarësisht se Dibra është një qytet që ka një numër të vogël të banorëve, ndikunt me rreth 17.000 votues, ata të cilët do të vendosin të dalin për të votuar, duhet të kemi idenë, ose duhet të keni idenë se çfarë ofrojnë kandidatët që garojnë për të marrë besimin e elektoratit në zgjedhjet vendore të 15 tetorit. Kultura pa dyshim duhet të jetë epiqendra e tërë programit tonë, sepse Dibra konsiderohet si qytet me kulturë të lashtë. Në Dibër jetojnë shqiptarë, por jetojnë edhe të gjithë komunitetet e tjera, mbi të gjitha ata musliman, dhe jo me emra ofenduës që zakonisht thirë në qytetin e Dibrës, ata e në musliman, komuniteti musliman, edhe komuniteti rom. Këta dy lloj komunitetesh kanë respekt maksimal ndaj meje dhe unë ndaj atyre, sepse ashtu jam i gatuar. Dhe kjo është pjesë e kulturës tonë. Sa i takon kulturës, unë dëshiroj të theksoj disa parametra. Një është mbrojtja e trashëgimisë kulturore. Mbrojtja e atyre shtëpive të vjetra që fatkesisht nuk e kanë kujdesin e merituar. Fatkesisht e them këtë. Ne duhet të rikthejmë padyshim edhe vlerat artistike që e ka qyteti i Dibrës. Ne sot kemi një qendër për kulturë që pastron oborin vetëm se kur të themi shoqëria civile bën një postim se nuk është pastruar tereni. Kjo sepse të gjithë eksponentët partijak të BDI-s sot fokusin nuk e kanë te kultura qytetare. Nuk e kanë ke arti, nuk e kanë ke drama që si mjetë nuk mbajt fare, por e kanë që të rojnë për shtetin. E kanë që të rojnë për shtetin, sepse e shohin se është duke ju cënuar ki për shtet. Dhe pa dishin frustrimi i vazhdushëm i kryetarit aktual, nuk besi së është personal ndaj nesh, por është për shkak të asaj se e ndjen se është duke e humbur terenin e Dibrës. Një teren që e ka pasur me shumë vite. E dyta, se të konë kulturës, unë dëshërit të lidhë pak edhe me sportin, sepse kjo është pjesë e kulturës tonë. Sportin e Dibër është politizuar, Korabi është politizuar skajshmërisht. Ishte pikërisht ky kryetar që e politizoi Korabin edhe tifozat e Sokolëve, që pastaj për mes tyre arriti të fiton, dhe me thanë, edhe rinin tjeder. Unë them, Lëvizja Besa, edhe unë si kandidat për kryetar komune, fare nuk do të cënoj të drejten absolute të Korabit. Korabit tashmë ka një grup të ri, dhe Dibra ka kuptuar frymën e re, Korabit ka donacione nga jashtë, dhe ne do fokusohemi në sportet e tjera të lanun pas dore, si karateja, që ka medalje, si sportet individuale, qiklizmi, bodybuilding, kështu me radhë, basketboli, dhe ne gjithë fokusin do të theksojmë këta, po jo për të politizuar, por pasi jenë sporte më të vogla, edhe kemi mundësi, kemi pushtet për të mbajtu. Kjo është e tërë. Po, zoti Gjafa? Së të e të konë kulturës,
ju edhe vetë tacit Dibra njihet si krajin, ndërtrojt shqiptare, quhet edhe si djepi kulturës. Ne edhim të gjithë se nga Dibra vinë iluministët e rilindjes kombëtare, si qenë Said Najdeni, Josif Bageri dhe Josif Bageri dhe Akis Tërmili. Por edhe shumë personalitetet të tjera. Pikërisht, ne të gjithë në Maqedoninë dim, të pak në shqiptarët, se mësuesi Dibran janë ata të cilët pas luftës e ditë botërore, u mësuan alfabetin brezave të ri shqiptarë, që nga Likova deri në Sruk. Por, viteve të fundit, në qytetin tonë, duke nisur jo vetëm në pluralizëm, po edhe më para, kultura ka ra në një dërgje të ullët shumë. Por ne mendojmë se me decentralizimin e pushtetit lokal në Maqedoni, komunave tash i është dhënë më shumë liri dhe vend veprim edhe për çështjen e kulturës, të cilët kryetari aktual nuk e ka shfrytzuar sa duhet. Në qytetin tonë jeta kulturore thuajse nuk ekziston. Nga 10 shoqëri kulturore artistike që numëron Dibra, asnjëna nuk është aktive. Dibra si mungon seksioni dramës. Një bibliotekë që ka qyteti është në gjendje të mjerueshme, ende ka tituj që janë, si të thash, prej kohës së socializmit dhe nuk është e freskuar as me tituj edhe as me lokalitet. Dibra ka një pallat kulture ku pjesa më e madhe i është dhënë një firme private për të zhvilluar biznesin e të. Klube sportive thuese përveç klubit të futbollit dhe karates nuk ekzistojnë. Nuk ekziston klubi i volejbollit, i handbollit, i basketbollit. Ne për këtë kemi paraprak ndërtimin e një parku, e një fushë të lojrave me dorë, edhe të bëjmë ringjalljen e klubeve të volejbollit, basketbollit dhe të handbollit. Gjithashtu do të përkrahet klubi vetëm i futbollit Korabi, i cili ne, si komunë, do të bëhemi ndërmjetësues për të gjetur sponsorus që i njëti të ringjallet. Vetëm pak do të angazhohemi për ndërtimin e një parku memorial të një lapidari, ku do të cekën të gjithë emrat e martirëve Dibran, që nga viti 1913 deri në ditët e sotme, të cilët janë persekutuar nga regjimet e mëparshme. Zotja Golli? Në shumë gjëra edhe mund të plësohemi me parafolësit, më thanë, prioritet do jetë që qendra për kulturë në Dibër të gjallërohet. Për fatë të keqë, njërisht është në një heshtje të madhe, aktivitete ka vetëm atëherë kur subjektet politike organizojnë takime, mitingje dhe gjëra, kështu që është, ne do t'i bëm një theks të veçantë finansimit të regull të festivalit të teatrëve shqiptare në Maqedoni. Është një problem, edhe ne mendojmë që në programin e arshëm të Ministrisë të Kulturës të bëjmë përpjekje që pa qëtër të ije si eveniment që të finansohet nga Ministria Kulturës. Gjerë tani i kam bëlluar kryetari i komunës shpenzimet e ati festivali, do bëjmë përpjekje që të afusim si eveniment në ke Ministria Kulturës. Pa qëtër duhet të kompletohet biblioteka e qendrës për kulturë me librat të literaturës më të re edhe në gjuhë tjera, ju vetëm natë në gjuhë shqipe. Kemi një ide të sigurojmë të gjitha rekvizita sportive për fëmit të cilët dhe të bëhen antarë të klubeve sportive. Në thanë, Dibranë që janë Amerikë jenë të gatshëm të finansojnë, në thanë, të formohat një uniformë për të gjithë klube sportive edhe të meshkuve, edhe të femrave, që fëmit të jenë të barabartë, të mësket laramëni veshjesh, që të mës edhe të diferencojnë në aspekt social fëmit, për të kënë një veshje të përbashkët gjithë fëmitën. Edhe kemi një ide, me qenë se ta është në Dibër është bo modë qiklizmi, ne kemi shumë të ri që mire me qiklizm, e kemi ide në të kryon një trajektore për gara republikane në qiklizm. Falenderes. Se u takon zhvillimeve kulturore në Dibër, Dibra është në një trend që duhet të jetë realisht pak më shumë. Që duhet të jetë pak më shumë, por jo për këta që flasin, se këta në bibliotekë nuk kanë qenë asnjëherë dhe s'kam pa çfarë Libra ka, po si do të jetë, Dibra mundohet të arrijë trendin kulturor. Dhe madhështia Dibrës ku është për këta 4 vjetë, në pikpamje kulturore. Për herë të parë, Odën Dibrane, e bëjmë bashkërisht, Dibra Madhe dhe Peshkopeja. Është një aktivitet kulturor, ku shkrihen dhe marrin pjesë
grupet artistike nga të gjithë treva shqiptare. Ajo deri tash nuk është bërë. Kjo është bashkëpunimi i parë me shtetin shqiptar në pikpamje kulturore, edhe si vjet tash parashofim për hir të situatës parazgjedhore, nuk duam ta dramatizojmë se duhet ta mbajmë diku në shtator. Është një aktivitet pompos që nuk i merr salla sporteve, por kemi arritur në një bashkëpunim. Një, e dyta, festivali vazhdon në dipër i dramës me vite, me shpenzime, pa shpenzime, vazhdon, ku marrin pjesë grupe teatrale nga të gjithë treva shqiptare. Nga të gjithë treva shqiptare, është mbrëmje poetike. Për hir të ndjerit kolegut, shokut ju që ka punu këtu në radio për Turkeshit, që e mbanë dhe emrin e ti e aktivitet kulturor, kemi pasur gjatë viteve mbi 10 promovime librash, 10 promovime librash, por diçka më e madhe, më e bukur çka është, më e bukur çka është, një organizim pa politikë, pa veshje të ndryshme ansore, pa asër fëminor të po më kachëm, qërdja organizime që i bon artistike, që te e shpresë dhe binde se me të vërtet dipra ka ardhëmëri artistike, me rastin e vitit të ri, me rastin e festë në institet në ndori, me rastin e ditës mësusit të nënës, që është një aktivitet ku edhe ne marim pjesë, edhe ne marim pjesë, me dhej një ndihme kështu solide, ka grupin e valtarve, a kur është fjalla për sport, sporti nuk ka kush që mund të politizoj. Nuk ka kush që mund të politizoj, por në sport mund të investoj. A që kemi investu në sport, të kemi investu, që se partizantët ende të korabit jenë edhe të mitë, ajo është realitetet, nuk e fshehi, edhe do t'i kemë, edhe do t'i stimuloj si sport, por më i suksesshëm është basketi. Se këto nuk e din që basketi merë pjesë në turnire në Tiranë, edhe vendin se zende të konsiderushme. Po karetin, edhe atë e kemi investuar dhe investojmë. Kam për çarin me zveti, ato nuk me interesonë në i punë. Kemi të fundi, duhet të përmbyllim këtu, zoti Ilata. Kemi... Vetëm një ndërrirje, dhe gazetare. Një minutë se, replik. Parafolsi e muar si mendoj si shpërblim, si punë të vetën edhe atë promovimin e librave që bëhen në qytetin tonë. Pa, nuk është punë e komunës. Sa shkrimtar, sa poet do të vinë promovojnë libra në qytet. Nuk është ne duhet të tregojmë publikut çka ne bëjmë për kulturën e komunës tonë. Jo çka kush do të vjen të bëjë një promovim të një libri. Jo, promovimi me librave i bëj vetë jo sekretar komune. Ne zoti Lata, çka ne i ofrojmë qytetarëve? Kush do të vjen të promovon libra ai shpërndit? Po ti promovosh librin e Sharrit të Barrës, librin e Qukit, që nga e komunës apo kryetarit të kujt tjetër? Ajo është tjetër gjë, ju tha për shkrimtarët që vinë. Vetë promovim. A çike ke bë, çike ne bëj ju personalisht atë tjetër gjë. Ne flasim për komunën. Komuna e bëni promovimin e Sharrit të Barrës. Po komuna po, sa shkrimtar dhe poet do vinë të promovojnë librin? Ajo është punë tjetër. Po nuk është 20. Nuk është prioriteti komunës ajo. Ne çka ju ofrojmë qytetarëve për kulturën? Atë desha të... Dole në ju ofronë diçka për kulturën dhe unë për ndihmoj, për s'ki shka e në ofronë. Ka diçka? Fokusohemi pra jo rastisht e lam qështje në ekologjisë në fund, me që saherë që shkoj në divër, nuk ri do të pa e dëgjuar atë anekdotën se zoti e shpërbleu divrën me liqe, male, rjedha lumesh dhe gjithë qka të mirë që ka natyra. Si mund të ruajnë këtë të mirë? Dhe të përfitohat nga kjo emër. Është pjesë e insertit tim që e bërë, më thënë, në Facebook dhe që kisha goditjet jashtëzakonshme edhe prej kryetarit, sa që më ofendoj duke thënë këta të beset shkojnë të mbeturinat, si do që tjetë është diçka që i ngelen ati. Edhe respekt, nuk është ndërë, pastru qytetin nuk ndërë. Ne kemi si lëvizje Besa një strategji 8 vjeqare, unë e theksova në fillim, të zhvillime ekonomik. Dhe në kësë strategji 8 vjeqare, që është në koordinim edhe në harmonizim edhe me planin operativ, është
deponi sanitare rajonale dhe sistemi vendosur për riciklim apo separatizim. Duke marrë parasysh që ne nuk e kemi pushtetin qendror që të ndikojmë në Ministrinë e Mjedisit për të bërë një projekt kaq gigant, ajo që mund të bëjmë në mandatin ton të parë është dorëzimi kërkesës nga Këshilli Komunal për marrjen e lejes për harmonizim me planin operativ. Dhe e dyta është përpunimi i të gjitha dokumentacionit teknik. Mos harroni edhe kjo është një pjesë shumë e kushtueshme. Duke marrë parasysh se plani afatgjat është diçka që nuk varet vetëm prej nesh, por edhe prej faktorëve të tjera. Edhe prej planit operativ që ne nuk mund ta bëjmë këtë deponi në qytetin e Dibrës, por duhet të jetë në event të caktuar nga Ministria e Mjedisit dhe këtë e cakton vetë qeveria, ne kemi plane afatshkurte. Dhe në pikat e shkurta unë dëshiroj ta theksoj. E para është spostimi i deponisë sa më larg rrugës, sepse është një siç theksova në një vend shumë delikate ku lidhen dy qytete dhe ku shqiptarët vëllezërit tan sa po hinë në qytetin e Dibrës shohin një mal me mbeturina dhe ajo është një pasqyrë e keqe për qytetin e Dibrës. E dyta është krijimi i barikadave mbrojtëse, pra këtë deponi ta shtim në barikada mbrojtëse. Pastaj të bëjmë seleksionimin bazik që ndajnë në mbeturina të rrezikshme të medicinës, në mbeturina të anvistrisë dhe në mbeturina inerte. Pastaj me ndërtimin e landfillëve, që është një projekt që ne do ta hapim në fushat, ajo do jetë me plane afashkurte dhe me pak investim, landfilli ta mundson që pikërisht këta mbeturina që janë të anvistrisë sa më shpejt të eliminohen dhe njëkohësisht të mos ndotin ambientin jetësor. Dhe për fund, masa të rrepta për keq përdoruesit. Por para se të bëjmë masa të rrepta, një herë duhet ta ngrem vetëdijen qytetare. Dhe detyrë për ngritjen e vetëdijes qytetare me sigla, me reklamacione, e ka pikërisht njëkohësisht edhe pushteti lokal. Zoti Xhafa? Falënderoj. Pra, si që thamë, duke marë parasysh vendodhin dhe relievin e komunës sonë, i bjen që aju të jetë qyteti më i pasër në Maqedoni, sepse është i rrethuar me male, me liqeni, me ujra. Mirë po, ne në ndodhë e kundërta. Ne kemi aerin më të ndotur, ujrat e ndotura dhe njëkohësisht edhe ambient të ndotur. Ju do të më pyesim apo prej nga ai i ndotur në Dibër kur Dibra nuk ka industri përveç Knaufit. Ndotja e ajrit në Dibër vjen si pasojë e djegjes së mbeturinave në deponinë e qytetit, kjo djegje që bëhet pa kontroll dhe pa kriter. Me ndotjen e ajrit ndikon edhe prerja e drujve në qytet. Ju do të dëshini si gjithë qendra e qytetit nga Hiria deri në dalje janë prerë, mos themi më qindra druj. Dhe tash çka kemi bë? Alternativë ne kemi vendosur kazan. Jo, më druni nuk rrit në kazan. Druni don natyrën e vet, don diçka natyrale. Nëse votuesit ne do të na japin votën, ne ju ofrojmë atime këto po pika. Ne do të bëjmë dislokimin e deponisë së qytetit, ose e njëta do të mirë mbahet, do të menaxhohet në mënyrë të suksesshme dhe një herë do të bëhet riciklimi i materieve që gjuhen në atë deponi. Do të angazhohemi. Unë e cekë edhe më parë se përveç ajrit ne kemi të ndotur edhe ujin. Ujrat e zeza. Ne angazhohemi si parti dhe si kandidat, do të angazhohem me tërë qenjen time që në qytetin e Dibrës të ndërtohen kolektor për pastrimin e ujrat e zeza, në di grik derdhet e ujrat të zeza në qytet, gjithashtu edhe në fshatrat, nëse ato i kanë të bora sistemet e kanalizimit. Sepse fshatrat më Gorç dhe Kosovras dhe Otishan e ndosin liqenin e Dibrës dhe ujrat e Radikës e të Drinë të Zi. Do të largohen të gjithë deponitë e egra larg lagjeve dhe qytetit. Në qytet do të mbillen pemë të shumta, gjelbërimit do të shtohet qytetit edhe më shumë. Gjithashtu, edhe në kodrinat që rrethojnë qytetin do të mbillen pemë bredha akacie me të njëjtin qëllim që të ndalohet erozioni i tokave në qytetin tonë. Zotja Golli. Tani për ekologjinë, përmendemi njëri me tjetrin, dhe me thamë problemi aktual i Dibrës është deponia edhe pasërtia në qytet. Çfarë mund të bëjmë ne? Me siguri që duhet pa tjetër urgjentisht ajo deponi të mbyllet. Të mbyllet, të mbushet me dhe, edhe të mbyllet me barë, të bëhet një trevë e gjelbërt. Të kërkohet alternativë,
për një deponi tjetër, e cila duhet pa tjetër njerë e para punës të jetë larkë qytetit, larkë syve të qytetarve, edhe dita të jetë më e pakta me standarde urbanistike 3 km larkë fushave pjellore. Për arsye se, aty ka materiale toksike, të cilat kalojnë në ve edhe shpërndahen në të gjithë hapsirën për vetë. Me siguri që të ndodhen kjo, duhet të fillojmë të punojmë prej në shkolla. Ne duhet të fillojmë të edukojmë fëmijët, që të fillojnë të ndajnë mbetjet, duhet të fillojmë të edukohim edhe vetë, nis nga vetvetja, që nuk mund të huzish mbetje kur të duash, edhe si të duash, edhe çfarë lloj mbetje. Shërbimi komunal standard që është vjen derë në javë tek ne që i merr mbetjet, domethënë do të mundohemi ti mësojmë qytetarët që ditën një në ditë që e ka për mbetje do të merë kartonin, plastikën edhe qelqin, ditët që do të merë mbetje dhe ambisnis, që të mundet në një farë mënire të menagjojmë kërë situacije, vërtet është shumë e egrë. Edhe, Dibra ka edhe një problem tjetër ekologjik, është ndotja e liqenit të Dibrës, e cila ndodhë si pasoj e mos funksionimit të kolektorit në Struk. Me thanë, do të bëjmë përpjekje maksimale me udhëvesin lokale të qytetit të Strukës edhe të Ohrit, që ai kolektor të jetë vazhdimisht në funksion, kështu që të mund të ruhet ekologjia edhe ambienti i liqenit të Dibrës. I falënder. Zoti Lata? Sa i takon çështjen e deponisë, është problem gjithë republikan. Si gjithë republikën, se aty është fakt, ajo nuk mund të mohohet, po Dibra ka një të mirë, bare ka një deponi. E sistemuar para 30-40 vitesh, e vënduar në advent, kur vazhdojnë edhe sot të kse dite. E vetëmja gjë që mund të bëhet, është sistemim i deponisë. Sa i takon dislokimit? Ne kemi në rajonin jug perëndimor, një deponi që duhet vëndohet në Debërc, hajë ndoje. Nuk lejon kush. Po të falenderojmë ato para që kanë dislokuar në advent, bëre të vazhdojmë të rregullojmë aty ku është. A dislokimi sot në këto rrethana, në këto kushte, unë mendoj sekretar komune është i pamundshëm dhe aty rrezikut mund të hinë askush. I kemi provu alternativa të rreth pendës, në të rërnik njërën tjetër, në gjithë kundë rezistenca është maksimale. Një, sa i takon trenimit? Trenimi është mësë i dëmëzdoshëm, por ne nuk kemi nevoj për trenim. Ka se ne trenimin të i branët në shpi e kemi, shpi të kemi të pastra. Vetëm duhet të avansojmë të pastrujmë edhe rrugën. Edhe ajo regulohet, a, sa që me idealizme se do të bëjmë këte ose atë për një kohë të shkurt, a din si jo në Gjermani, e din, po në Tipër se ne bëjmë. Ose Maqedoni se ne bëjmë. Nuk mund të bëjmë. Po ndalë nga dalë në ato fazë që të kemi një Tipër. Sa i takon anës e drujve, këta i përmendin drujtë. Në Tipër është qytet malor. Në malë të në Tipër. Oksigen matje të oksigen në Tipër njën matë më dhuja si gjithë kundë. Sa i takon këna ufit, jenë të pa informu saktësisht, jenë të përmëtisht pa informu, se këna ufi nuk lëshon gasna, por ajo është avulli për temperaturë që deljash, dhe nuk e ndot fitetin, se nuk e ka ndot 50 vjetë ska si ndot sot që ka filteret më modern këna ufi që i përdorë, po akuzojmë, akuzojmë. Dhe do të kalojmë atë fazë, por do të kalojmë në një fazë, se si mund të regulojmë vepra dhe punës shumë ma mirë. Shumë a mirë. Përmbyllim e misionin, jemi në fund, do me thamë fjallën e fundit në... Nëse ka musibet se në fjallë të vogën, në fakt, janë dy, një është në raport në Knapin, është të vërtet se ajo çdo vit merë dhe lejen për filtrat e kategorisë B, nga pushteti lokal, këtu gjithka është në regull, por ajo që duhet të diskutohet dhe të bëhet debat publik është pikërish uji, që nuk është uji industrial, por është uji ambistris, që e merë industria kryesore e qytetit. Dhe e dyta, që ndërlidhet me deponin, është se komuna e Mavrovës dhe Radostushit, të gjithë meturinat i derdhen në deponin e Dibrës. Ajo është e strëngarkuar me mbetjet tona, tash detyrohemi që ne të marim edhe deponin e një komunit tjetër. Do të dëllidhim për sëri me zotin Lata, mos se mërdëki ju kënë qenë pushtetet dhe... Unë nuk thash se Knofi ndo të ambjendit. Unë thash se Dibra nuk... Ja, thash se ju thoni, për da nuk e thash. Unë thash
Unë nuk thashë se Knovi ndodhet ambient. Unë thashë se kapaciteti i vetëm industrial në Dibër është Knovi, nëse nuk gabon. Për atë të ditën, zoti kryetar i deritashëm, që thatë se Dibra ka ajrin më të pasur, le të bëjmë një anketë të vogël. Unë e di se 1/3 ose 3 pjesë të qytetit, të cili mbulon ajo në mëngjes kur bie ajo era me deponisë, që nuk mundën t'i japin dritaret e tyre për t'i ajrosur dhomat e gjumit dhe dhomat e ndjes. Kaçtish. Vetëm një digresion se një replik, po do të fillojmë nga diçka. Do të fillojmë nga diçka. Nuk jemi Gjermani, nuk jemi, po do të fillojmë nga diçka. Në 30 sekonda do t'ju lutem qëndrimin tuaj, pse e filloj me ju, zoti Lata, pse duhet t'u japin edhe një mandat qytetarët Besimin? Qytetarët Dibran, jemi bindur që Besimin do t'ma japin, jemi bindur që do fitoj, nuk du të neglizhoj askënd, gjithë kush ka parametrat partijit bindjen e vetë, por du të kenë një kujdesë. Po që se është fjallë për dy partit, duhet të konsulton me Mendusaqin, se i dinë ato diagnoza ma mirë. Se gjeneza është ati. Po që se është fjallë për Besën, pozicionohen prej postet kryetar komune, flasin kytetarë, i kësha lutur të rritë Dibran, dhe të rritë shqiptarë larkë prej Bese. është një platformë slavo-islamike indoneziane, kë ajë virusë, në Macedoni nuk në dohet. Zotë Jagoli, qëndërimi juaj? Njëherë, ti falenderoj kandidatët për debatin që e zhvillum, edhe me qenëse pak me tonë e ashtu, po mirë ato e zhvillum si shduhet. Pra do flasim nga? Dibranat të gjithë me njohin mu, e din se 30 vjetë i shërbeja të komuniteti, e din shpirtin tim fisnik, e din se rezatoj energji pozitive ku do që silem, kështu që nuk e kanë shumë vështirë të vendosin për kryetarën e arshëm të Dibës. Zotë Gjafa? Falenderit. Këtu në pikat të shkurtra, ne munduam të elaborojmë programin tonë, me gjithës shumë shkurtër. Por programi dhe platforma ime zjedhore për të zjedhe lokale 2017 është shumë e pasur dhe më gjonë. Këtë platformë do t'ju ofrohet të gjithë qytetarëve, do t'ju bëhet e ditur. Ata le të vendosin se kush është më i mirë dhe unë shpresoj se do t'jenë fitusi, po qytetarët do vendosin. Falenderit. Kam vendosur. Zotri Lata, Lëviza Besa është antitez e ideologjisë marxiste-leniniste të Bashkimit Demokratik për Integrim. Dhe qytetarët duhet të vendosin për të votuar Besën, aty fokusohen i lutem. E nderuar Rini Dibrane, ju nuk jeni 50, ju nuk jeni 50, nuk jeni ardhë, nuk jeni ra nga Marsi, ju jeni më shumë se kaq. Ju tashmë e keni vendosur që e ardhmja e këtij qyteti jam unë. Tash do të drejtohem nënave dhe babalarve, motrave dhe vlezërve, që janë në mosh më të madhe se mu. Na jepni një shansë që vetëm se të shpalosin programin tonë, dhe na e hapni dyert, që ne të hapim zemrën. Faleminderit shumë. Ju faleminderit pra zotrin të dërguar. Jo, se takon për komunizëm, tash ju tregojmë, për jo, të ndotem. 2008 kam qenë demonstrata në Prishtinë, kjo për të demonstruës, kam qenë shikues, Besa nuk ka qenë, 81 nuk ka qenë, 2001 nuk ka qenë, 91 nuk ka qenë, legalizim të universitetet e Tovës nuk ka qenë, këta zotni që jenë këtu, 5500 Kosovare ishin tipër, njën nuk prënuan, në shpi, nuk prënuan, se këta flasin jemë patriotizmit, vazhdojmë atë që, dunë si frustrat në basi u krymë punët. Ajde, më shumërin me të punë. Zoti Lata, vetu e si do të... Jo, du të skjaron para njështë. Nuk është e vërtet që nuk u pasë gjatë të kohës të trazirave njërës nga Kosova, por Zoti Lata dhe ti bojmë e dije se unë jam aj që kam qenë i burgosur 10 ditë në Struk për arsie të mbledhe së ndimave për familjet kosovare. Edhe dije Zoti Lata su ka qenë dritori një firme e cila e vetme në Macedoni, si firmë shqiptare, ka borë të mundur dërgimin e ndihmave vlezërve kosovar, edhe gjatë trazirave në Shqipëri. Për qatë, kur të përmendisht emrin tim, Zoti Lata, pak mos më
Mos e personalizojmë gjërat, e tha prej fillim. Mos e banalizojmë. Përfundojmë këtu duke uruar suksese për të gjithë dhe janë votuesit ata të cilët me 15 tetor do të vendosin se kush besojnë se do të mund të udhëheqë komunën e Dilibrës së Mesëmiri. Edhe një herë zotrin të nderuar, faleminderit për pjesëmarrjen. Ndërkohë që juve telespektatorë të nderuar, ju faleminderit për vëmendjen me cilën na ndoqët.